Pak ditë më parë në Bruxelles u zhvillua një takim mes presidentit serb Aleksandar Vučić dhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurti pa një marrëveshje. Deri kur do të pres Bashkimi Evropian për firmosjen e një marrëveshje dhe një arritje në një marrëveshje mes dy vendeve dhe çfarë do të ndodhet nëse një nga palët nuk pranon të firmos planin që njihet si franco-gjerman. Ndërkohë nga ana tjetër pyetjen e dytë kam për kryeministrin Rama. Zotë Rama më 6 dhjetor u mbajt një samit i rëndësishëm në Tiranë mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Ndërkohë ju së bashku me zotin Scholz lajmëruat edhe datën e mbajtjes në Tiranë të një tjetër samiti të rëndësishëm atit të procesit të Berlinit në 16 tetor të këtij viti. Çfarë do të thotë për qeverinë tuaj dhe për Shqipërinë mbajtja e samiteve të tilla në Tiranë? Faleminderit. Ndoshta për pyetjen që më drejtoni mua, me të vërtet kemi të bëjmë me një propozim të i vajtës dhe shumë të peshuar të Gjermanisë të Francës dhe që mbështetet nga Bashkimi Evropian, Shtetet Bashkuar të Amerikës dhe që e gjeti pasqyrimin e ti edhe në vendimet e Këshillit Evropian në Bruxelles. Në këtë kuadër, unë besoj që ky proces do të përfundojë së shpejti me sukses. Përsa i përket samitit, është e thash një kënaqësi, është një nderë dhe është edhe një shprehje besimi, por është edhe një detyrim ndaj aladhet në tanë kaq të rëndësishëm, Gjermanisë, Qeverisë Federale, Kancelarit, fakti që samiti i procesit Berlinit vjen në rajon dhe vjen në Tiranë. Po ashtu nuk diskutohet që edhe samiti i 6 dhjetorit ishte diçka që kalon një gjurmë të thellë tek ne, e cila mbi të gjitha është barë për të merituar në vimësi respektin që kemi fituar, por edhe për të thelluar rrugën tonë duke u bërë një vend gjithmonë më evropian në aspektin e standardeve dhe të atyre që kancelari shprehu në fjalën e tij hyrëse, që janë edhe sfidat kryesore. Një vënd shëmbull në luftën kundër korupcionit. Jemi vetëmi vënd në rajon që falë reformës në drejtësi e kemi ngritur stekën në pikën që s'ka qënë kur në njëherë në historinë e Shqipëris, por që edhe vëndet tira të rajonit duhet marrin shëmbull në pikën ku drejtësia nuk do të di se nga vjen, nga cili krah i politikës, apo sa pushtet ka, apo sa lidhje ka me pushtetin, një individ që duhet përgjigjet për para drejtësisë, po drejtësia bën punën e saj. Natyrisht që ka shumë ende për të bërë, por ama ka ardhur dita që në Shqipëri ato që se beson të askush deri para disa vitesh, është bërë fakt, fakti që edhe njërës me profil të lartë të lidhur me shumicën qeverisë mund të shkojnë për para drejtësisë. Dhe në këtë aspekt e thash që këto janë shenja shumë dhe me thënëse të një rrugë që vazhdonë. Dhe procesi i Berlinit është krijuar pikërisht për ta shtyrë në tutje vazhdimin e kësaj rrugë, jo vetëm në aspektin e meritës individuale çdo vendi, por edhe në aspektin e bashkëpunimit. Dhe tani, kombinimi i gjithë aspekteve ekonomike dhe financiare të procesit Berlinit me shtysën e re që kancelari Scholz Gjermanias bashku me presidentin Macron dhe Francën dhe përmes Bashkimit Evropian dhe në Bashkimin e Bashkuar po i japin edhe normalizimit të marrëdhënie mes Serbisë dhe Kosovës e plotësojnë këtë kuadër
që na bën të jemi optimist për të nesërmen e rajonit tonë. Anila Shuka, Deutsche Welle. Ich habe eine Frage an beide und es geht... Deutsche Welle, kam një pyetje për të dy. Kam një, i lidhem me pyetjen për kolegës e Euronewsit për Shqipërinë dhe Kosovës. Çfarë prisni konkret nga të dyja palat? Ata takohen, po ata nuk arrin marrëveshje. Kur e prisni një marrëveshje? Kur do të ndodhë një marrëveshje e tillë? Mendoj që janë bërë përparime të mëdha, po të shikosh edhe deklaratat publike të Vučićit të Kurtit, dhe ky është një përparim për ballë shumë kove të mëparshme, ky është një plan i cili mund të zbatohet dhe duhet realizohet. Prandaj, unë jam i gëzuar që ne të arrim në rezultate konstruktive dhe të mira, dhe prandaj për mua dëshira ime është që tani mund të bëhet realitet ajo që duke jo e mundur deri tani dhe do ishte mirë për zhvillimin e rajonit dhe për Kosovën dhe Serbinë.